Поваждане те не ме пазди на трибуношку, а та не пър биседене дюдно судио, кам тъв туар за трекуйтим го аши дрейтори по джил, шеми агенци са шочери са информационет на куадрата министри са администроата с публике. До власим, пър ня лян се мяфт трансешим, че ж бърджадите са сотме, пър фюал пра пър лян симене проектит електроник и кутия, аж бър пран на башкуне ме UNDP, веде тоа е тетира, пър то мират е kësaj e kutije do ta kuptoni në vazhdim. Përshëndetje, mirë se ardhët. Faleminderit, mirë se gjata. Ndoshta kishte mirë për ata të cilët nuk e kanë bash të qartë na tregosh ndoshta rolin e agjencisë në institucionet e vendit, cili është? Faleminderit shumë. Agjencia e Shoqërisë së Informacionit është agjenci e teknologjisë informative, është si agjenci qendrore dhe bartëse e politikave të fushës së qeverisjes elektronike dhe mbështetjes së institucioneve për zhvillimet e teknologjisë informative, për krahjen e institucioneve të vendit në shfrytëzimin e resurseve të teknologjisë informative dhe ofrimin e përkrahjes të të gjitha institucioneve me infrastrukturë, rrjetin të shtetënor, qendrën shtetënore të dhënave që menaxhohet nga Agjencia e Shoqërisë së Informacionit dhe të gjitha aseteve të teknologjisë informative që shfrytëzohen për administratën për përdorimin e sistemeve elektronike, aplikacioneve të ndryshme, regjistrave dhe sistemeve qendrore që shfrytëzohen në të gjitha institucionet e Kosovës. Agjencia është bartëse e këtyre politikave dhe përkrahse. Agjencia natyrisht funksionon. Natyrisht është specifike, ndoshta është fusha çfarë na veç po ballafaqohemi për çdo ditë me të arriturat dhe ndryshimet e teknologjisë, është sfiduese ta ndjekim teknologjinë. Ministria funksionon në kuadrin e Ministrisë të Administratës Publike dhe ne po përpiqemi dhe synojmë që të realizojmë objektivat tona dhe zgjerimin e zbatimit në mos sa më të madhe të qeverisjes elektronike dhe të jemi pjesë e familjes të vendeve të zhvillume që ofrojnë çdo ditë më shumë shërbime elektronike. Urojmë të bëhet një gjë e tillë sepse shumë vështirë kur bëhet fjalë për një staf, ndoshta jo të gjithë të ri, jo të gjithë kanë çasje drejt për drejt, jo të gjithë kanë njohuri të mirë fillt me teknologjinë, ndoshta edhe është njëra prej sfidave mund të jetë edhe kjo. Sigurisht mund të jetë një nga sfidat, gjatë që unë du të shpreh edhe mendimin tim edhe opinionin, edhe para opinionit këtu se pjesa dërmuese e stafit në agjencinë tonë janë kryesisht gjenerata të reja, janë kuadrat profesionist të fushave shumë specifike, mirë për në përgjithësi edhe administrata, edhe në institucione mund të themi se pjesa dërmuese e zyrtarve tani veç e kanë të domosdoshme ta njohin përdorimin e teknologjisë dhe kryesisht janë specializu për programe dhe fushat caktume, gjo që nuk duket se pa mundësi të përdorimit. Janë aqë kështë sa me ndonë. Jo, jo. Pak të këto të komunikimit i kam perfekcionuar. Rjetët sociale mështë të flasim. Mirë, të ndalim e tek lansimi i projektit e kutia. Na të rego qëfar është e kutia. Kur flasim për ankesa të shumëta, të gjitha i drejtuon kryesisht administratave në për institucione tona. Na të spiko për e kutin të flasim dhe me gjërësish për këtë projekt. Sot ne kishim nderin të them të lansojmë një nga projektet që po konsiderojme një projekt, një model, një projekt unik që nuk ne jemi mësu zakonisht që ti marrim praktikat e vendeve të tjera, ndo sigurisht në gjajshëm ka edhe në vendet zhvillume, mirë, po kjo ka qenë një nga idet dhe propozimet që ka dalë për kryimin e një kutije elektronike, ku qytetarë do të japin opinionin e vetë për shërbimet në administratë publike, që kjo mundësi tani ju ofrohet në mënyrë elektronike, keni parasysh se deri tani qytetarët kanë dhënë mendimin dhe opinionin e vetë për mes kutijave fizike, për mes një letre të shkruar dhe futurat. Që ndoshta mundësia për matjen, vlerësimin, selektimin e aty në shkresave, letrave, ka qenë thuja se jo në mos të mirë e kontrollueshme. Sistemi elektronik eliminon mundësinë e qasjes të zyrtarve të caktuar në dhonat e sistemit. Sistemi runë gjurëm dhe ashtë thuja se e pa mundur që të ndërhyhet në opinionin e qytetarve. Ajo që kanë shumë e rëndësishme që këto dhona përpunohen në një sistem qëndror, ruhen dhonat në qendrën shtetënore të dhonave, ndërka që gjenëron sistemi rezultate dhe statistikat të caktuara për opinionet e qytetarve. Ajo që kanë shumë e rëndësishme që fillimisht është mendu që në mbështetje të projekteve, si që është projekti UNDP-së, të marrim
opinionet e qytetarëve, ndoshta fillimisht ka pas edhe ide që të vazhdohet me kutijat, mirë po ne të pas parasysh bashkëpunimin dhe përkrahja në fakt që kemi pas prej vetë ministrit Jak Gjilar në idet inovative përkrahjen që mërëm për verzionin që tanive që është lansu, ne si agjensi, në bashkëpunim me UNDP-in, me kabinetin dhe stafin e Ministrisë të Administratës Publike, erdhi si rezultat dizajnimi i një projekti që kutijat jetë elektronike. Sa dhe tjeti besushëm kjo, me që nuk jam marru për arsysh ato fizike, për atat e cilët nuk din të përdorin edhe mjetet e teknologjisë për shembull. Ne po përpiqemi që fillimisht të bëjmë një fushat promovuese, një fushat sensibilizuese, që qytetarët ta mësojnë rolin dhe funksionet e kutisë elektronike, të cilën e shfrytëzojnë për dhon opinionin e tyre dhe si rezultat mund ta ndëgjoni në fushatat tona mediale që e kemi personifikuar këtë personazh, e kemi quajt Opi, që bëron emrin nga opinioni dhe besoj se besueshmëria e qytetarëve do të jetë larg më e madhe. Sigurisht më e madhe se sa në kutijat fizike. E them këtë për faktin që ato shkresat fizike besoj se kanë qenë pak jo shumë të lehta edhe me u përpunu ato dhona, me u selektu edhe ndoshta kanë hezitu edhe vetë zyrtarët që i kanë vendosë ato kutia që të përpunojnë ato dhona, të vlerësojnë edhe të nxjerrin rezultatet. Tani rezultatet janë elektronike, janë në kohë reale. Ne së shpejti do të publikojmë... Po, aty do të dalë, a do të publikojnë ankesat të cila dhe me siguri do të merë një parasysh ankesat të cilat janë bërë nga qytetari për të reguluar ato shërbime. Po, ne kemi radhit disa pytje për qytetarët që mund të shprehin opinionin e tyne. Keni parasysh që para disa vitesh është bo një hullumtim dhe është bo një vlerësim i ofrimit shërbimeve, të numrit po flasë, nga numri i shërbimeve që ofron administrata shtetënore, të pos parasysh nga nivelli qëndror në nivelin lokal, dhe janë identifiku, këj projekt ka qenim shtetun edhe nga qeveria Gjermane, për mes projektit GIZ, janë identifiku e rrët 600 shërbime që ofron administrata shtetënore, nga ato shërbime janë filtru dhe janë listu dikun bi 470 shërbime që aktualisht janë migru dhe janë vendosë si opcion për dhënjen e opinionit të qytetarve për mes i kutisë. Këto të dhona, mas selektimit tyne dhe mënyrës së përdorimit që tani qytetarë do të kenë mundësin me dhonë opinionin, janë një numëri kufizum i pytjeve që do t'ju bohen qytetarve. Në fakt, nëse qytetari është i knaqën me shërbimin, nuk do të vazhdoj sistemi me nën pytje tjera. Nëse qytetari është i pak knaqën, do të shtrohet pytja pëse është i pak knaqën, a i do t'jap një mendim, kështu që jam dhe me 2 ose 3 klikime e jep një mendim qytetari. Këto rezultate do të publikohen. Arsyja nivelli knaqëshmëris apo shprejhja shqecimit të qytetarve do të publikohen në portal në kohë reale. Po presim mrena një kohë të shkurt dhe i risat populohen me disa dhona. Disa muaj me sikurit dhe do të shkoja. Shkurt besaj do tjetë, nuk kemi endes kemi marrë një vendim, do të varet nga qëndrimi edhe i ministrit, bashkë do të analizojmi kur konsiderojmë se është populu me dhona sistemi, ne do të i publikojmë dhe do të shpërfaqen në kohë reale në portal, që qytetari mund të japë mendimin e vetë dhe një kosisht mund të shë rezultatin. Jo rezultatin e individit, po si tërsi. Tërsi të problemit, në sigurim. Mirë, sa po avancojnë shërbimet elektronike në Kosovë? Apo mundemi me hecë me kuhen? Unë konsideroj që nuk mund të themi se kemi shërbimet mira elektronike. Ndoshta kemi ngecë në një nivel të ofrimit shërbimeve për qytetarë, shërbimeve online. Mirë, po edhe aty nuk jemi shumë keqë. Fillimisht, Kosova ka pas disa vështërsi në ngritjen e kapaciteteve të komunikimeve elektronike mrena për mrena administratës. Dhe keni parasysh se deri sa administrata nuk kryon një relacion të ndërveprimit mes veti administrata për mes sistemeve elektronike, nuk do të arrim që të ofrojmë shërbime elektronike për qytetarin. Ne konsiderojmë se Kosova qëndrën mirë, relativisht mirë, në ofrimin e shërbimeve elektronike dhe në shkëmbimin e informacione brenda për brenda institucionave. E them këte për faktin se në Kosovë janë disa sisteme që shfrytëzohen si sisteme qëndrore të dhonave. Nuk muj pa e përmenë sistemin apo regjistrin
qëndror të gjendjes civile, që është një regjistër elektronik i centralizum, që është shumë i sigurt, krijon mundësi dhe para kushte të ruajtjes të dhënave dhe pa mundësisë ndërhyrjeve dhe edhe dëmtimeve, regjistri i biznesit, regjistri i automjeteve dhe shumë regjistra të tjerë që janë regjistra qendrore dhe gjitha këto funksionojnë falë infrastrukturës të teknologjisë dhe rrjetit shtetënor të komunikimit elektronik. Keni parasysh, ky rrjet ka edhe në një nivel më të avancuar të sigurisë, për faktin se funksionon si një rrjet i brendshëm dhe komunikon vetëm brenda sistemeve qeveritare apo institucionale. Problema vazhdojnë të jetë disa institucione, do të vazhdojnë të ofrojnë qasjen e portalit të tyre, por disi si konfuze të gjitha, jo të gjitha njësoj të llojeve të ndryshme, dhe nuk di sa mund të jenë edhe të besueshme, se nuk janë 100% do të hapura për qytetarët. Na tregoj si mund të dalim nga ky problem. Ne të pas parasysh për gjërësin ligjore që Agencia Shoqërisë Informacionit ka që thashma heret edhe bërjen e politikave të qeverisjes elektronike dhe shërbimeve elektronike dhe të pas parasysh mbështetjen që pëmarrim prej ministrit në këtë rast, personalisht nga ministri, ne pa përpishme që të koordinojmë me institucionet. Kemi hartu dhe egziston udhëzimi administrativ për standardizimin e webfaqeve. Kjo pikrisht ndoshta e lehtëson atë shqetësimin që në këtë rast po ngritim. Ose transparencën online, edhe në aspekt transparencës, po edhe në aspektin e krijimit një standardi që qytetarit të mësohet të gjej let hartat e informacioneve apo hartat e shërbimeve dhe të jenë sa më let të dizajnuar dhe të qasshme. Në këtë drejtim, besoj se janë disa parakushte dhe ajo që ka i mendojmë se këtë vetë do t'jetë në fokus ngritja e transparencës, është fakti se po përpiqemi që së shpejti dhe tani veç kemi fillu të testojmë portalin Open Data, që është njën nga objektivat e qeverisë, që dhonat të jenë publike, të hapura dhe transparente. Për mes portalit Open Data, ne mendojmë se gjitha institucionet, me vendimin e qeverisë tani veç janë të obliguara që të publikojnë dhënat. Në fakt, ligji e rregullon çështjen për qasjen dokumente zyrtare dhe kjo është obligim ligjor, nuk është në vullnetin e institucioneve dhënat. Dëshën apo zdeshën të paktën? Pikrisht. Mirë, po ndoshta është ndoshta pak një neglizhencë, ndoshta është një mosgatishmëri për me apliku metodat e reja, jo ndoshta shumë që ka qëllim të mshefjes të informacionit, mirë, po mënyra e publikimit të informacionit ndoshta shpeshherë nuk janë shumë, edhe përfaqësues të institucioneve zyrtare të përkatës, nuk janë shumë të familiarizuar me metodat e reja dhe më të lehta, dhe gjë që kjo lën më ndoshta. Për atë arsye duhet të trajnohen dhe që tregohet që tashmë gjithçka po shkojmë me teknologjinë dhe natyrisht, nëse krijojmë para kushte, edhe vetë zyrtarët edhe përdorues besoj se kanë gatishmërinë dhe është shumë e nevojshme që të krijohet një praktikë trajnimeve para kushteve që ata të jenë pjesë një ekipe të përbashkët që publikimi i dhënave të jetë sa më i lehtë edhe të jetë më e qasshme për publikun, për mediat, për shoqërinë civile, që është një nga objektivat e institucionit. Jemi në fund të bisedës, shumë shkurt një përgjigje, do doja keni premtuar edhe e punësimin, do thotë, pse nuk po funksionalizohet kjo gjë dhe na tregu çka po ndodh. Në Ministrinë e Administratës Publike është zhvillu aplikacioni elektronik, është sistemi i menaxhimit burimeve njerëzore, që njëkohësisht përveç një bazë që është kriju një bazë qëndrore të dhënave për gjithë nënpunësit shtetënor, nënpunësit civil në këtë fazë, ky aplikacion posedon edhe modulin e aplikimit online për qytetarët, për punësimet dhe zhvillimin e procedurave të rekrutimit. Besoj se gjatë këti viti do tjetë në objektivën tonë funksionalizimi i këti moduli, që qytetari të aplikoj online dhe procedurat e rekrutimit të zhvillohen online. Besoj se janë të gjitha para kushtet janë kriju, ka gatishmëri dhe vullnet, dhe është çështje ndoshta e proceseve paksa nga dalshme të aspektit teknik zbatimit dhe vështërsis të familiarizimit të zyrtarve, përdoruzve, udhëhecësve të personelit në institucione, që e thatë edhe ju vetë që është e nevojshme çështja e trajnimit, edhe vullneti i zyrtarëve përdorues që nuk mungon,
po aspekti teknik don kohë pak, nuk është bashkë lehtë, sistemet elektronike nuk janë ato që zhvillohen dhe realizohen 100%. Gjithë bota përëndimore ka pas sfida dhe vështërsi në realizimin e projekteve. Projektet elektronike vërtet nuk arrin të realizohen 100%. Gjithkohon ka vështërsi. 70. Ne shpresojmë se por, nuk mund të flasim për përqindje. Unë besoj se edhe moduli... 100% se jo. Edhe moduli i rekrutimit të online do të jetë funksional gjatë këtij viti. Urojmë, paska shumë punë për këtë vetë për të bërë dhe vit i gjatë si duke do të jetë për ju, po ju uroj shumë suksese. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Faleminderit a juve, ju uroj suksese. Faleminderit shumë.